Molto, quindi no. Le manette, però non sono successo un giudizio che mi ha detto solo tutto. Scopo, eh? Da stuzzica, lettera, da giungo, ma fa. Adesso si chiede il senso di come è giunto il mio. Scopo, ma non è. Le manette. Pár jeden autobus ist von Iska. Hallo, voll Idiot. Idiot? So eine Mangelsbe. So eine Mangelsbe, die drehen mich und das schön an Exkursion und beim Mangelsbe, die durch mich abwaschst du meine Wurst. Oh, das Bär. Ja, aber eine Exkursion ist du Pugsoja? Pfff, ohne Provete, die geht wenn du das Kupi die Kumeza. Die Skoll, wenn du eine Kumeljau. Aber, hanno chiesto te la veniamo sminkati sciacchi sto ma interessiamo pizzi l'offpack siamo un buono ne cane cam si clausi eh? Un bello scantano che avessi un cupton clausi sciom sciam vado cecone ti ho drecci un falli d'ascura o un provete cus con bodor make up un cam vet bucuri naturale si vi valli ange Oi, viva l'ange! Pois é, ben aixonja, se na gente, na gente, a gente está mais insusni, se é para exclusão. Esposco, verbe, palida, me gembe, espali... Lide, ou não, lá, estou. Unde pa fejman se ti pa se gjuk? O, duduk. Arjet, mungis kisot. Po shma ka po, hajri në fejman në veve. O, shoku profesora si në ta. E, pse po një ke si mërshinkë në që ato orf? A një fejman, me një shonë që ato orf. Shëra, a kse? Alo mu intupita, alo s'ka rraftuzi. Në që dhëmë të klasë, së fritëm të mëkshira, për ditë mëkshire, ne. A qa që mirja, ma? Pa, shumë e mirje. Oj, njët. Jo. E, hajshme, hajshme. Mirë. Hajde, hajde. Hajde, veni pak se promoja të mroke, të mroke, veç top, së ti smunë, gjithë ka pishpinë, dhe. Dhe. Problem? Problem? Sosët ekskuzë. Këthemi banka shkollore, ta kalëzaj,
Het probleem is gewoon. Otos, daar snij ik wat trika te weten. Watch me. Oh, wat is dit? Wat is dit? Së zërë, shka bon e pash, familje. E zëmë, no? Ti gizon femë. Ja, dhe. Shire. Me shtë të këkshire ke shonë. E zë basin të orë, vetë ma shpejt lëllë shkëmë, se me zëmë të blikë të më vejre rejni. Ja, ja, jeni ma të rejë, shkëni ju. Ja, mos, mos, mos. Hai se kau mesyap ku semangka, mesyap ku mandu nanti. Hari eh, hari itu mesyap kami. Aku mau jom cinta nampak, nasi itu mesyap. Yo vet ku mandu. Mesyap hari, yo hari sah ke siapa yang pergi dulu nih? Siapa? Oh banyak. Mereka di sini ini tenggus cinta, mereka sih mumi menjelazu. Aku bash pala semua, hei semua. Oj, Noro, oj, qurë, a pa shë vëllë më veç të provokuza, që veç së më një rrallë, veç më ngucin. Edhe kom duke në kamar shumë, ti dje sa, sa pa kjo? Unë e ka në ti pa një gjallë e kom dhe, a do me të në qumë, a? Ose pa shkën, kënë, kënë, kënë. Kalëzaj, sa ote edhe hecës, du të të shumë, hec. Gjene dhe, ka të dhe në 7-5-5-3, lajmë rejëm të në. Hallo, we schaam me telefoon spijs, ja kom door. Goed weer met telefoon spijs, ja met jouw bodali. Het is als trein, dan gaan we telefoon spijs. Ja. Maar als trein zijn op die. Het schroeit me bijna te zien. Oh, je ziet een trafiek, dus ga zo nu. Oh, Matera, hoe neem je dat je ziet? Oh, nee, nee, nee. Fem në të shkën e vinë. Po shkoj aftobuzi, shkoj edhe në ka shpija, velot. Po pare me në të smoki, shumë të zjashme, shumë, valla se për smoki. Aksentar, nuk, nuk, nuk. A kiti smoki? Kam, e kënarve. Ditë zohë, pa veç. Bëm të jam, veç të më një shok. A më shki shok, ta pa në shpani që më një. Krej për krej e mendërëm. Sokin, po. Shë kërë, kam zohë, Shon, kam, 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 kam. Ja, vel, lo, të shumë, të qak, vi më grinë. Në, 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 shkjo, ti qak, tjom, e nal. Ej, s'po, ti shka me angre. Qa ku, ti shka me angre, ti shka që janë trenda, e di? Shka me angre. Le, më më të sakë, shta kila ke hip? Vetë për i moj kile, s'po i matë i mu kile. Esther! Asër! Lejmë, lejmë! Asër! Në që qëtë që gërë, lejmë ratë njerë! Lejmë rësokin, së gjukis in! Lava! Që gjuk? Që kanë të gjëtë, be? Dhe, bu, filma ba me sa të të marë rësokë, veç lejtë! Në, filma ba me rësokë! Së gjuk! Oh! Oh! A thuj që më halë që zhunk, ha? A thuj që? Shërë, ja pa e shërë në që më zhunk tip. Pinej se vetëm bishë të kam halë nga. Huj që huj që se më ratë halë. Astor, kur i kohë një vogë, la kilu i ta për zhënë? Qka jo, për zë hëta, pita, zida, për zida, qka jo? Se s'palo më shëse, më do të kamu për zhjit kësho. Me voje një sos kina me bo. Dilmas, dilmas, sajtë. Eu. Balon, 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 mërësë, balon. Alfa, që ka mu përgjit.
prašnja trećuna. Inđe, inđe, a kini lokuma. Camaljam, camaljam, on čikane zuna. Inđe, inđe, a kini lokuma. Tak, tak, dera, prašnja trećuna. Inđe, inđe, a kini lokuma. Ajde, on Superman, ajde kinom, pa. Shit, bol. Arieta! Vaj, Arieta! Hajde, ba, mrito! Bane na jedno švejem kamen, to je kam non bol. Bandička, to je kam non bol. Ču, Hajde, čika, som te dotakali. Seč fardonu se na nuh marimo, seč fardonu se na nuh marimo. Aj najne, emiratene, eke čate, mere o naser, mere o ser. Ojo! Aj se, e vrtej, e vrtej, da je manša pa ki sme. Ej, ko? Čal bo? Komlinam. Komlinam? Hajde, hajde sripe. Hajde, što bo? Se onajde šofer. Mali! Ja, baby! To be continued. A moment.